أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë Allahun me falenderimet më të sinqerta, siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot, yn ty të lutemi, na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zot, yn ty të lutemi, na orienton rrugën e drejtë dhe për tek më e mira ti orientuesi dhe udhëzuesi. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër që me drejtë meritoj adhurimin përveç teje. Ti je i vetmi në adhurim, i vetmi në krijim, i vetmi në emrat edhe cilësitë dhe atributet tua. Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhelleshanuhu. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona si më i miri njeri, si më i miri profet, ati familjes ti dhe shokëve ti. Me lejnë Allahu xhelleshanuhu, sot do të flasim për një prej njerëzve dhe profetëve të mëdhenj, që është një nga ulil azmi, pra nga profetët me vendosmëri të lartë. Bëhet fjala për Ibrahimin alayhi salam. Ato kanë qenë pesë, ka qenë Nuhu, Ibrahimi, Musai, Isai dhe Muhamedi alayhi salatu wassalam. Ne sot ndalemi pak që të flasim për Ibrahimin alayhi salatu wassalam, për cilin e përmendi Allahu xhaleshanuhu shumë, madje nga profetët të cilët më së tepërmi i përmendi Zoti në Kur'anin famlar. Zoti i thot edhe profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë me të, fasbir kema sabra ulul azmi minar rusul, ti duro siç duroi çdo profet prej profetëve të vendosmërisë së lartë, një prej tyre është edhe Ibrahimi alayhi salam. Këtë njeri të madh që Zoti e sprovoi me sprova të mëdha, e me gjitha shpërsin dhe me gjithë vështirësin e sprovave, a i nuk shtonte vetëm se besnikëri dhe dashuri për Allahun Xheleshanu, deri sa mori edhe vulën hynore ku Zoti i tha, wa Ibrahim alladhi wafa, dhe Ibrahimit të cilin Allahu Xhelalu e vërtetoi se a i me të vërtet nuk la as një obligim, pra ishte i përkushtuar totalisht ndaj Allahun Xheleshanu. Allahu nderoi Ibrahimin duke bërë që feja e tij të ishte feja e pastër dhe feja e lirë, dhe duke bërë që feja e tij kurrë mos të binte në ndesh me logjikën, po logjika i shkoja e saj nga pas, dhe e pajisi me argumentet e mëdha, me argumentet logjike dhe fetare, me argumentet arsyes dhe të mendjes së ndritur. Prandaj i tha në Kur'an, "Wa man yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiha nafsa." E kush do të zgjedh rrugë tjetër dhe fe tjetër përveç fesë dhe rrugës së Ibrahimit alayhi salam, përveç atij që e nënçmon vetveten e tij, pra përveç atij që i ka bërë dalje vetvetes së tij, nuk i don të mirën vetvetes së tij. Wala qad istafainahu, ne e përzgjodhëm atë, thot Allahu xhaleshanu Ibrahimin alayhi salam, fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, në këtë dynja ne e përzgjodhëm, ndërsa në ahiret ai është me njerëzit ose për njerëzve të devotshëm. Një njeri prej të përzgjedhurve të Allahu xhaleshanuhu, i cili nga do që shkon dhe çfarë do që vepron, ka me vete kujdesin dhe udhëzimin e të madhit Zot. Inna Ibrahim kana ummatan qanita lillahi hanifa, me të vërtet Ibrahimi ishte sa për një ummet, ishte njëri i vetëm mbase, por se me të vërtetën dhe me të drejtën që kishte ai me vete, ishte sa për një ummet,
ishte i përkushtuar ndaj Allahut Xheleshanu, ishte i pastër me besimin e drejt, kur nuk i bëri shirk Zotit dhe kur nuk adhuroi askën tjetër bashkë me Allahun Xheleshanu. Walam yaku min al-mushrikin shakiran li'an'umihi ijtabahu wa hadahu. Ai ishte falëndërues shumë ndaj të mirave të Allahut Xheleshanu, e Zoti me të vërtet e përzgjodhja të afroj dhe i dha udhëzimin e ti në çdo veprim. Ne jemi para një njeriu i cili tek Allahu Xheleshanu dorëzohet dhe shkon me zemër të pastër. Idh qala lahu rabbuhu aslim, kur ati Zoti i ti i tha dorëzohu. Dorëzohu për para Allahu Xheleshanu, qala aslem tu li rabbil alamin, tha unë dorëzohem për para Zotit të gjithë botrave. Madje Allahu Xheleshanu përmendi se ky i dërguar kishte cilësi dhe virtyte të mëdha. Inna Ibrahim la halimun awwahum munib, me të vërtet Ibrahimi ishte shumë i mençur, ishte njëri i dhimshur dhe gjithashtu ishte njëri që i kthehej Allahu Xheleshanu me pendim. Prandaj edhe Allahu Xheleshanu e shpalli në Kur'anin famlar të qartë asi dhe tha: Salamun ala Ibrahim, të të thot i madhi Zot paqa qoft me Ibrahimin, e çfarë mund tjetë grad më e lartë se sa kjo grad. Ja kështu ka folur Allahu Xheleshanu krijues i gjithçkaje për Ibrahimin alayhi salam. Ky njeri i madh që te i kaloi cakun edhe peshën e çdo mirësie, ky i dërguar që Zoti e ngjason me matsën e peshorës, që nga cila e anë që do të anoj Ibrahimi alayhi salam, në atë anë dije se është edhe e vërteta. Asnjë profet nuk përmendet në Kur'anin famlart dhe ta veçoi Allahu Xheleshanu dhe thotë se ka përzgjedhur mik të ngushtë dhe të dashurin e tij siç ka përzgjedhur pra Ibrahimin alayhi salam. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, me të vërtetë Allahu Xheleshanu e përzgjodhi Ibrahimin alayhi salam si mikun e tij të ngushtë ose si dashurin e tij të ngushtë. Vetë përpjekja e mendjes për të ngjitur lart në gradat për të kuptuar këtë njeri të madh dhe për të ngjitur pra lart në lartësit ku ka arritur Ibrahimi alayhi salam, në vetvete me të vërtet pra do të shkaktonte një marramendje. Mu aty ku shkakton marramendje mendja e njeriu për të arritur dhe për të kuptuar se ku ka qenë ky njeri i lart, qëndron i ulur Ibrahimi alayhi salam, robi dhe miku i ngushtë i Allahu xhalla xjalaluhu. A thua si vall, me çfarë arriti ky njeri këtë grad, me çfarë zemre të madhe ishte zemra e ti, me çfarë dëshire ose mëshire ishte krijuar ky njeri, dhe nga çbujari ishte brymosur dhe ishte rënjosur shpirtin e ti, dhe nga çdashuri e sinqert. Shpresa e fundit e njerëzve të devotshëm dhe asketve është që ta duan Allahun Xheleshanuhu, pra që ta duan të madhin Zot krijuesin e tyre. Por neve sot flasim për një njeri që Allahu Xheleshanu e ka deklaru haptazi dhe e ka thënë sa i e don Ibrahimin alayhi salam, e don robin e ti. Që dikush të arri këtë grad, pra askujt nuk mund t'i shkoj nërmend pra edhe ta mendoj për njerëzve të devotshëm që Allahu Xheleshanu ta doj, duke qenë se mendja e tyre ose se qëllimi i tyre final është arrin dashurin e tyre për Allahun Xheleshanu. Ibrahimi alayhi salam, ky rob i lartë që Allahu Xheleshanu e zgjodhi për mik ngushtë dhe dashur. Kjo është një prej gradëve të profetëve që ne nuk dim ta përshkruajmë dhe nuk mundemi me fjalët tona, vetëm se do ta burgosnim kuptimin e saj ose do ta kushtonim edhe më tepër. Ne dim që guackat e detit në momentin që sulmohen nga një qenie e jashme prodhojnë margaritarët edhe perlat. Këtë e dim të qartë, por gjithashtu dim me siguri se sa herë ky njeri i dashur i Allahut Xheleshanu Ibrahimi alayhi salam sprovohej me sprova të ndryshme, me sprova të mëdha, drejt për drejti, që godisnin pra në besimin e tij, godisnin në zemrën e tij, në shpirtin e tij, ky njeri prodhonte perlat edhe margaritarët edhe ngjiste gradët për tek Allahu xhalla xjalaluhu. Kjo zemër e njohu besimin edhe virtytin që në momentet kur ishte i ri. Ai filloi duke ftuar babain e tij për në fe, këshillonte me turt edhe me dëbut. I fliste siç mund t'i flasi fëmia babait tij me formën më të mirë dhe me formën më të bukur, duke u treguar si një besimtar dhe si një profet i lartë tek Allahu xhalla xjalaluhu. Pastaj thirrja e tij u përhap edhe në gjithë popullin. Madje ai doli duke thirrur dhe duke këshilluar edhe tiranin edhe diktatorin Nemrudin dhe sfidoi atë me argumentin e të vërtetës edhe me peshën e fjalës dhe të drejtës me lejen e Allahu xhalla xjalaluhu.
Desha që t'i them edhe motrave muslimane, duke qenë se po flasim pak për Ibrahimin alayhi salam. Bashortja Ibrahimit alayhi salam Sara dhe bashortja Ademit alayhi salam që ka qenë Havaja, paqja e Zotit qof me ta të gjithë, kanë qenë absolutisht si që tregohet qartë në tekstet hyjnore dhe në tekstet fetare. Kanë qenë femrat më të bukura në sipërfaqen e tokës. Kanë qenë vajzat më të pashme në sipërfaqen e tokës. Megjithatë Allahu Xhelleshanu i përmendi për devotshmëri, se bukuria e tyre nuk i bëri ato që të lejnë fen, nuk i bëri ato që të dalin nga besimi, nuk i bëri ato bukuria e tyre që të harrojnë Allahun Xhelleshanu dhe rregullat e fesë. Një femër mund të jetë shumë e bukur dhe mund të jetë e devotshme. Një femër mund të jetë e pashme, por mund të jetë edhe e bindur edhe për ulur ndaj Allahut Xhelleshanu. Prandaj të gjithë të që shifni juve sot motra muslimane dhe vëllezër musliman, të cilat mund të dikujt ja marrin mendjen edhe dikujt tërheqin edhe për zullum edhe për mëkat edhe për gjuna, dijeni se kemi pas prej muslimaneve më të mira, nuk janë pra këto asi gjë në krahasim me Hawan për bukurinë e saj se ç'tregohet në tekstet fetare dhe asgjë me Sarën me bashortën e Ibrahimit alayhis salam. Neve kemi femra shumë të bukura muslimane që janë devotshme dhe kjo është krenari për të gjithë muslimanët edhe për Islamin. Kur mos ta gënjej një femër bukuria e saj, që ajo të zhvishet edhe ajo të dali për para pra njerëzve tjerë dhe të zbuloj bukurit e saj të cilat i ka për bashortin e saj. Ibrahimit alayhi salam i fali Allahu Xhelleshanuhu fëmi kur ai ishte në moshë thyer. Ishte në moshë thyer e mbas shumë kohësh. Imagjinoni kur të vjen një fëmijë, fëmia i parë Ismaili alayhi salam lidhet shumë shpirtërisht me djalin e tij. Lidhet shumë shpirtërisht me djalin e tij, i dhuron dashurinë. Është ndjenjë edhe është dashuri prindërore ose atërore, të cilën e ka çdo prind për fëmijën e tij ose çdo prind normal për fëmijën e tij. Aq më tepër kur fëmin ta jep Allahu Xhelleshanu në moshë thyer. E fillon të kujdeset edhe fillon që të lidhet zemra dhe shpirti me fëmijën e tij. Në momentin që fëmia rritet pak edhe fillon që të bëhet krah për babain e tij, Ismaili alayhi salam, në momentin që shkonte me babain e tij dhe dilte, e aty fillon që të shohim me të vërtetë babai, pra që fëmia është duke u bë burrë dhe është duke u rrit. Edhe kishte krenari që e kishte pranë edhe në krah, ky është fëmia im, ky është djali im. Në atë moment Allahu Xhelleshanuhu i jep një sprov shumë të madhe këtij profetit të madh. Felemma balagha ma'ahu sa'i. Kur Ismaili arriti me Ibrahimin alayhi salam, kur arritën pra tek vendi i caktuar dhe pikërisht ishte Ismaili që kishte arritur në një moshë, pra sa ishte duke hyrë në moshën e adoleshencës, ai po i rrinte pranë babait të tij dhe po i bënte krah babait të tij. Në atë moment i vjen Ibrahimit alayhi salam sprova e madhe profetit Allahut dhe shikon në ëndër sa ai duhet flijoj fëmijën e tij, sprov prej Allahut Xhelleshanu. Juve mendoni se kjo nuk ka qarkulluar në mendjen e Ibrahimit alayhi salam dhe nuk ka pas ndonjë luftë të brendshme ose ndonjë ndjesi të brendshme nga Ibrahimi alayhi salam, po ai ishte njëri, ai ishte baba edhe kishte ndjenja që kishte për fëmijën e tij. Nga ana tjetër kishte dhe dashurin për Allahu Xhelleshanu. E si të mos ishte sprovë e madhe, Allahu Xhelleshanu nuk do e përmente në Kuranin famlart inna hadha lahu al-bala'ul mubin. Me të vërtet kjo është sprova e qartë dhe e madhe, thot Allahu Xhelleshanu për Ibrahimin alayhissalam për këtë rast. Por problemi është se i dashuri nuk e pyet dashurin e tij pse po ma kërkon këtë gjë. Ai që e don dikë kur ja kërkon diçka, nuk ka nevojë për arsye, nuk ka nevojë për shkak edhe për justifikim. Por se kur i dashuri i zemrës edhe i shpirtit kërkon diçka, mbaroi çështja, ajo do të bëhet dhe do të zbatohet. Atëherë i thot fëmijës ti, e Allahu Xhelleshanu na hap neve një aspekt tjetër tek fëmia që i kishte dhuruar tek ky fëmijë i begat që i kishte fal profetit Ibrahim alayhis salam.
قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. He thought, O djalim, O birim, un thot, po shikoj në ëndër, thot, sikur un të flijoj ty. Edhe shef me mat se çfarë mendon të djali ti, a ishte i gatshëm për Allahun Xheleshanu, si do ta prista ai këtë sprovë madhe. Atëheri thot djali, kale ja bunej, ja e betif alma tu mer, se të gjiduni insha Allahu mine sabirin. Këtu të regohet edhe edukata, këtu të regohet edhe devoqëmria që a i i kishtë mësuar fëmijës ti, edhe dashuria që i kishtë mësu për Allahun Xheleshanu hu, edhe bindja që kishtë në Zotin e madhe dhe në profetin e Zotit që ishte baba i ti. Ndërkohë që neve nga ana tjetër a i ebi duke bërë diçka me fëmijët tan ose me njerëzit tan të afër. Veje vetën tatë në pozicionin e këtij profetit madh dhe kërkoi diçka fëmijës tatë që ta sprovosh fëmijën jo deri në këtë drejtë edhe në këtë grad. Por se kërkoi diçka fëmijës në emër të Allahut Xheleshanu, diçka që duhet, a do ta gjesh fëmijën gati? A do ta gjesh të afërmin tënd gati? A do të bindet ty edhe a do të thotë që çfarë ka thënë Allahu Xheleshanu dhe çfarë ka thënë profeti i tij apo jo? Në këtë moment i bëhet edhe më e lehtë sprova Ibrahimit alayhis salam. E Allahu Xheleshanu do më na tregu neve devotshmërinë e kësaj familje, i baba dhe i biri, i baba dhe i biri, pra që të dy njerëz përkushtuam tek Allahu Xheleshanu. Dhe vazhdon historia se Allahu Xheleshanu nuk don prej nesh që neve të therim njëri tjetrin dhe nuk don prej nesh që të flijojmë fëmijët. Nuk don Allahu Xhelaluhu prej nesh dhe nuk ka nevojë që neve pra të bëjmë veprime të tilla edhe as për Ibrahimit alayhis salam. Por se kjo ishte një sprov, kur dashuria Allahu Xheleshanu e cila ishte e madhe në zemër dhe dashuria e fëmijës e cila po depërtot e thellë në zemër, ishte sprov me i tregu të gjithve sa ai i cili e don Allahu Xheleshanu nuk ka as i gjë për para Allahu Xhelaluhu. Nuk ka as fëmijë, nuk ka as nuse, nuk ka as nonën edhe babën, as i gjë për para Allahu Xhelaluhu. Atëherë Allahu Gjelle Gjelalu në momentin që bëhet gati, edhe shef besnikrinë edhe shef sinceritetin tek profetit i Ibrahimi a.s. i thot, o Ibrahim, wana dejnahu enja Ibrahim, kad sadaqët e ruja, inna ke dhalike në gjizil muhsinin, o Ibrahim, ti e ke bërë, pra e ke treguar besnikrinë edhe sinceritetin edhe dashurin për Allahun Gjelleshanuhu. Me të vërtetë ti e bërë atë që obligoheshe, e Allahu Xheleshanu i jep atij pra një dashje ta therrë për kurban në vend të asaj që i kërkoi që të flijojë fëmijën e tij. Edhe ngeli edhe tradita ose ngeli edhe rituali i kurbanit më pas. Në natën e Miraxhit kur profeti alayhi salatu wassalam ngjitet lart edhe takon profetët me radhë. Takon profetët me radhë, një nga këto profetë të mëdhej Ibrahimi alayhi salam ishte i mbështetur në Bejtul Ma'mur. Si që shqabja në tokë, është edhe Bejtul Ma'mur si për prajt lartë në qelë. E gjenë të mbështetur në Bejtul Ma'mur si një njëri i cili e kishte përmbush edhe e kishte përmbyll misionin e ti. Si një njëri i cili kishte arrit gradat edhe kishte arrit mirësin edhe shpërblimin prej Allahu Xheleshanuhu. Dhe shumë i qeti thot, Muhammedit alayhi salatu wassalam i thot, oj, ja Resul Allahu i dërguar i Allahut, lajmëroja ummetin tënd, lajmëroja ummetin tënd se Allahu Xhelle Xhelaluhu xhenetin e ka krijuar tokë pjellore, gurët e tij janë perlat edhe margaritarët, e xheneti mbillet prej besimtarëve me subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ky është xheneti i përjetësisë. Ky ishte Ibrahimi a.s. njeriu me gradat e larta, cilin e ngriti Allahu Xhelle Xhelaluhu shumë. E për historinë e Ibrahimit a.s. të regohet shumë në Kuranin famlar dhe ka të regu shumë edhe profeti a.s. pavarësisht se një hytbe nuk mundet që neve prat në mundsoj që ta të regojmë gjithat e që duhet me të regu për Ibrahimin a.s. O Zotë yn, ty të lutemi dërgoj salavatet edhe selamet tona Ibrahimit alayhis salam dhe profetit ton dashur Muhammedit alayhis salatu wassalam. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin,
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, të ndëruar vlezër dhe motra, sot është ditë Arafatit. Sot është ditë e madhe, dita më e mirë e vitit. Sot është një ditë në cilën haxhint që shkojnë si mysafirë dhe si pelegrinë të Allahu Xheleshanuhu qëndrojnë kodrën e Arafatit në atë vend shenjtë dhe në atë vend të begat. Aty i lutën Allahu Xheleshanuhu për gjithçka prej mirësive të kësaj jete dhe të jetës tjetër. Të gjithë kanë dalë përpara Allahu Xheleshanuhu si ditën që do dalin përpara Tij. E profeti alayhi salatu wassalam na tregon neve se nuk ka ditë gjatë ditëve të vitit në cilën shejtani mërzitet më shumë se sa në ditën e Arafatit. Se në këtë ditë falja Allahu Xheleshanu është shumë e madhe. Ju e dini modeli i shejtanit, modeli satanik kush është? Ka humbur për vete, ka hik për vete, ka marru për vete, po nuk do që vetëm vetë shkojnë në xhenem, do më i morë edhe të tjerët me vete. Prandaj betohet Allahu Xheleshanu dhe i thot la uhuyan nahu majma'in, përderisa un humba dhe shkova në humbje do i marr të gjithë me vete sa të mundem. Meqë un zbona hajër, atëherë pse duhet bëj hajër edhe ai tjetri, edhe ta sulmojmë edhe tjetrin që edhe ai të shkatrohet, vjet ai me neve ta morim me vete. I myt mit myt. Ky është modeli i djallit, ky është modeli djallëzor. E mundohet gjatë gjithë kohës që njerëzit i çojnë mëkate dhe i çojnë mosbindjen ndaj Allahu Xheleshanu. Në ditën e Arafatit, Zoti hap dyert e mirësisë për të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Sot është ditë Arafati, sot është ditë e premte, ka qëllu që është edhe ditë e premte. Në ditën e Xhuma ka një orë në cilën besimtari po të lutet, Allahu Xheleshanu ja pranon lutjet. E neve duhet shfrytëzojmë këtë orë e cila mund të jetë para namazit të akshamit, e duke shfrytëzuar edhe mirësinë e ditës së Arafatit, e shumë prej nesh sot janë edhe agjërushe me agjërimin në gojë. Se Allahu Xheleshanuhu agjëruesit i ka lënë pra një mundësi, një lutje të cilën ja pranon. Nuk ka perde midis saj dhe midis Allahu Xheleshanuhu. Kemi sot shumë mundësi që neve të kërkojmë mirësinë dhe faljen e Allahu Xheleshanuhu këtë ditë madhe. E mos vall dikush mendon se Allahu Xheleshanuhu nuk ka në dorë që ta falë dhe ta mëshirojë sado qofshin mëkatet edhe të këqijat. I madhi Zot të pret krahapur, edhe Allahu Xheleshanuhu gëzohet me pendimin tonë edhe me kërkimin e faljes prej nesh. Gëzohet ai shumë sa ne nuk e mendojmë edhe nuk mund ta imagjinojmë. Prandaj sot është momenti dhe sot është dita që ne me përgjërim edhe për ulje t'i themi o Zot na fal. O Zot na fal, o Zot na mëshiro. Nëse nuk na shëftive, nëse në ti nuk na shën, ne me mshirën tënde edhe me kujdesin tënde, neve jemi të shkatrume dhe jemi të marume, Allah. Sa do qofshin mundësit që kemi në këtë jetë, po nuk na i hapët i, po nuk na i bërët i mundësit, o Allah, neve i kemi të myllë me dyrët. Nesër është dita e kurban bajramit me lejën e Allahu Xheleshanu. Pra ata cilët kanë mundësi, qoftë edhe duke u shtrëngu pak, me bëj një kurban, le ta bëj një kurban për Allahun Xheleshanu. Nuk është i rëndësishëm gjaku që do derdhet, po është e rëndësishme devotshmëria që fitohet nga kjo vepër dhe bindja ndaj Zotit Xheleshanu, ky ritual shumë i madh që neve pra bëjmë për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Në qoftë se ke mundësi, nuk është e detyrueshme, në qoftë se ke mundësi prej kurbanit tënd të ndash diçka për edhe për të varfrit, për njerëz cilët mbase kanë ditë që nuk e kanë shiju shijen e mishit, ose kanë kohë të gjatë që nuk piqet edhe nuk gatuhet mish në sofrat edhe në shtëpitë e tyre, pse të mos ta bëjmë neve këtë ditë, pra ditën e Kurban Bajramit, ditë gëzimi për të gjithë? Atëherë vllai im edhe motra ime duhet me qenë të kujdesshëm, edhe duhet me u mundu me arrit devotshmërinë me anë të veprave edhe me anë të këtyre pra adhurimeve cilat neve na i ka ligjëruar Allahu Xheleshanu. E lutë Zotin Xhelle Xhelaluhu që juve edhe mua bashkë me ju të na gëzoj të gjithë ditën e Kurban Bajramit. Ajo ditë neve të na gjej me mirësi edhe me falje prej Allahu Xheleshanu. Na gjej ajo ditë neve me hallë dhe me probleme të zgjidhme. E lutë Allahun Xhelle Xhelaluhu që të fusi gëzim në zemrat tona, në shtëpijat tona, në vatrat tona dhe kudo edhe në gjithë popullin edhe kombin shqiptar. Me lejen e Allahu Xhelle Xhelaluhu, nëse koha nuk është shi, nëse nuk është shi edhe nëse është re kështu siç është sot, nëse nuk është shi,
do të falet namazi Bajramit në shesh. Nëse do të jetë shi, atëherë do të falet nëpër xhamia me lejen e Zotit. Elus Allahu xhaleshanu të na pranoj neve veprat e mira. Elus Allahu xhaleshanu të na pranoj neve lutjet edhe duat tona. Elus Allahu xhelaluhu që neve të na falit, i fali prindit tanë dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة زوتي اندروف لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله